غربة وأحلام وسفر وعيون بلل السهر وقلبي من يوم الفراق يكتب ويمحي في سطر. غربة وأحلام وسفر وعيون بلل السهر وقلبي من يوم الفراق. Qenë me një rast povësit kërë, edhe e ka timonin edhe ka një djallë tri në pasajer në karik parë, edhe povësit shpejt farë. A i djallë i ri për i thëtë, o shik, o hoqë, mos si të bo haram që kërë shpejt? Thëtë pëse haram? Thëtë se një djetoj i Saudis ka thonë ajtë që povësit shpejt e bënë ndesh i bënë sigur me bove dvrasje. Kërështë edhe i thëtë shkërthuja të i hoqës, të fitfojnë për ata që s'di me vëzit. Të ta, më i me shku mi thonë, bujëzës, që e kemi në bazë, da, gudze me shku mi thonë se, të të po për shtirë shkëtuj, edhe a i djali që uët, mas t'i rasit, shkëm të e ojgje i thëtë të gjithëndi, a i e fitfojnë e jute, ju ka parasit imam Albani, dhe imam Albani e sa i fitfojnë tonë i ka thonë, kësë Allah i fitfojnë për ata që nuk e njuhin, s'kan li, s'kan patent shofer. E, për ta shpërkit fetfojnë e re, ti më malmojnë. Ka thonë këto fetfojnë për ata që halja nuk kam pagu dënim mas ndeshën. Që në fetfojnë.